Po mirë, ju që jeni musliman, pse vini thot në kisht laçit dhe nizni shiri? Një musliman nuk i lutet vetëm se Allahu të lartësuar. Një musliman nuk shkon të lutet kishës, nuk shkon të lutet xhamis, nuk shkon të lutet tyrbes, varrit. I lutet vetëm Allahu të lartësuar. Muslimani nuk kërkon mirësi begati prej varrit, tyrbes, kishës, minares, xhamis. Kërkon mirësi dhe begati vetëm prej Allahut të lartësuar. Shirku, idhujtaria, është ndaluar në islam. Zoti i gjithësisë përmend surën Lukman, ndërporosit që Lukmani i tha djalit të tij: Ja bunayya la tushrik billah, inna shirka la dhulmun adhim. O biri im, mos i bëj ortak Allahut në adhurim. Pra mos lut dikën tjetër me Zotin e gjithësisë, mos i bëj shok Zotit gjithësisë. Me të vërtet, shirku, pra idhujtaria, është padrejtësi e madhe. Zoti i gjithësisë na dëgjon, na shikon kudo që të jemi. Muslimani nuk ndez shiri për mirësi begati. Mirësi begatin ta sjell Allahu i lartësuar, Zoti i gjithësisë na shikon sikur kemi drita, sikur nuk kemi drita. Muslimani nuk ndez shiri për adhurim. Nuk ndez shiri për t'u lutë Zotit gjithësisë, Allahu i lartësuar na dëgjon dhe na shikon kudo që të jemi, në çfarë do lloj gjendje që të jemi. Muslimani porositet në Kur'an, që me adhuru vetëm Allahun e lartësuar, me ju larguar vendeve ku i bëhet idhujtari Zotit gjithësisë, ku adhurohet dikush tjetër me Allahun e lartësuar. Kështu na porosit Zotit gjithësisë në Kur'an. Muhammedi a.s. porosit në shumë hadithe. Kështu që ai që i thot vetes musliman, adhuron vetëm Allahun e lartësuar, i lutet vetëm Zotit gjithësisë dhe nuk i bën Zotit gjithësisë ortak.